Ndërkohë që popullësia e botës dhe ajo Shqipërisë po shkon drejt plakjes, rritja e gjatësisë dhe ndryshimi i stilit të jetesës i bën aktiv të moshuarit në tregun e punës edhe jashtë moshës së pensionit. Shumë shtete po aplikojnë një formë të re për të riintegruar pensionistët në shoqëri apo edhe në marrëdhënie pune. Eksperienca e tyre ndër vite apo edhe dashuria për profesionin të cilin e kanë ushtruar për gjatë gjithë jetës është një motivim për të vijuar deri në fund. Qytetarët e Elbasanit, të cilët tashmë e kanë përfunduar karrierën e tyre, shprehen se do të dëshironin të kishin mundësi për të vijuar punën e tyre, sa të mundeshin pasi puna është shëndet. Jam në pension. Çfarë pune keni bërë kur ishit të ri apo punë të ndryshme? Mësues. Keni qenë mësues. Një studim i ri thotë që personat që janë në pension të riintegrohen në marrëdhënie pune. Si ju duket si ide riintegrimi në punë? Mendon se ide shumë e mirë është. Po puna është sa zbatohet. Ju do pranoni të riktheheshit sërish si të paktën konsulent në shkolla apo diku tjetër? Me shumë dëshirë. Është një ide e mirë. Po, se kam punuar me pasion. Si ide është mirë, po do të jesh i shnosh. Fizikisht. Ta përballoni fizikisht. Po. Ju pëlqen si ide që na pëlqen. Shumë. Shumë. Shumë për arsye se puna të ma gjallë. Jo, arsimtar kam që, po nuk punoj ma, nuk punoj. Nuk keni dëshirë apo nuk mundeni? Edhe s'mundem, ma shumë, s'mundem. Një vete një paft, paft. Dëshironi që joni... Të kërinë, ma. Po, mund duke të drejtë. Gja e mirë, gja e mirë, më bështas. Rëkthimi në punë, për ato që janë shifort, edhe ndjen veten akoma që ka, të rëkthejt nuk bën kejse. Mi e bën edhe për shëndetin. A që janë, ja, ta është një fuqishëm, gabim po që mos integrohet në punë dhe e ma trupin ma në formë. E ma trupin, ka dhe në kohën, në rrimë në për kafe, në kotë, shkemi ku shkojmë. Disa ndër profesionet në të cilat pensionistët mund të riintegrohen sërisht janë si ndihmës kujdestar për fëmi, si konsulent e tjerë. Një moshuar ka përvojë dhe ky është avantazhi i tij më i madh në krahasi me brezat më të rinj. Të moshuarit 80 vjeçar mund të dinë truke të tregtisë ose të profesioneve të tjera të cilat mund t'u mësojnë të tjerëve. Një i moshuar mund të bëhet trajneri karrierës, trajneri marrëdhënieve sociale, këshilltar martese e tjerë. Një i moshuar gjithashtu mund të investojë kursimet e pensionit në ndërtim ose blerjen e shtëpive për rishitje.